Dhe që sa vjet je peshkatar? Vallaj, edhe pi 7 vjeqe, kum gjujt peshk. E, te që tash. Tash jom i përdit shumë, pensioner, e upi kohë me kaloj që thu edhe shkoj në shpi. Zuna, nuk zuna, unë e kum bo temën. A ke zonë heq? E, kum zonë. Kum zonë vjet që ten 15 kila i kum zonë. 15 kila? Të sharana. Sharana. Me një shok që aty, edhe nërë 3, 4, 10, asnjë sa konë. Të mlaj, nërë, po, 10, 10 kila. Në Vërmicë, e si vjetë, se ka hongër hiq. Pse? Pse ka me hongër, a u rrit uj, a vjetë s'ka pasuj, a konë shtrat. E si vjetë, jo, kish në atë barin e vetë, e ka një farë allga që është me që ato është shet ai. E tash ka vjeshta apet, s'ka qare pa hongër, se s'ka mu. Që ka i të zonë që tash me qka? Këto me sarog, pe pri, me bish sarogës, e smuq. Smuq. Po dhe mlyshi bjen, mlyshi edhe gërgesi bjen. Që e lloj, sharoni ka ndodhë që ka ro, po rrallë. E me këto mas shumti me për smuq gjujmë. A thu e kena në fakën me nësë tash? Po, pe gjujmë një herë, Hajde të gjujmë një herë të pe gjujmë një herë, Hajde. Inshallah. E që ato, me dinu që ato. Si, o gjërmon. E, mas shumë t'i rrin që asaj dhe smuqi. Ku rrin, ka Ka, barishtet? ka ne ka, Ka shetet rrin, për rrin edhe sulmon peshkin. Mas shumti. Po edhe sumi, po unë s'kom zonë, veç pa zonë gjinja. Mas shumti sharonin e njekin. Me pritje, me federa, dy grep aty, edhe sharonin mas shumti me pritje. Po, krejt që kjo veturina që të që pishuhim. Që që e marrë men këtë pjesë? Unë që që e mojnë mend kjo që shtu sa kon drini. Drini a kon 7 vet, për një orë dy e mushe 10 kila e zinshe sharona, me mutus. Klok. Edhe me skraj, se tash me kallamoq pa gjujnë, për para s'ka gjujt, me skraj. Tash s'ka qyre gjithë, pesh ka, po nuk bjen. Jo që s'ka, e bilom ku kanë vojt me pasar këtu në Saba, ti ishe që dit. Që tu, që u lakës, që sajtë. Po me zonë jo. Ja, me zonë jo. Ja, ja, po kanë sa, git. po sa, ai qyre, ai plot bo është. Lopa barca hat, njëjtë edhe ky. Po, tjetër lloj ka. Ti e merre, peshkon edhe e gjunë? Po, ki drejt me zonë edhe me lëshue. Me dëmtu s'bon hiq, po, ai i ka 1 milion boa, ai peshk, ai peshk pa shumohet. Ti bune e murre, mos Ja, e me, ja, ai zhduket, ai qeti, ai qeti, ai zhduket. A jetu e vrej që është diçka në zhdukje? këne? Po. Çka? Po, sharoni ma mungi. Krejt që është ato, se më i nishëm o sharoni, ujin e trubull nuk e don. Tani edhe shka s'lajnë në për shpia, telefon helmi, Kej derdhe këtu? Krejt derdhet që thunë që. Ti ki pio i pesë? Këtu për para, po. Po e shish edhe zallin poshtë. Tash, nga të edhe nuk e shoj, shë. Krejt është kjo, Kanalizim. krejt plenat i gjujnë, tani ndri i gjujnë me traktora ama i tonë. Ajo veç kelbët, ajo veç bëhet helm, nuk peshki nuk e ban. Çka ju kishe thonë kolegëve që nështë Unë e kisha që peshkujnë me rjeta, me agregata, me dinamita. Ajo është krim. Ai në mal si zhduket, po edhe me hi e mola, elmohet njeri. Me hi për qef, me hi elmohet, qërë. Që veç i kush në lut komunës, me marrë masa, komunës Prizrenit, edhe me kontrollu pak bërllok, shka pa gjujna, shka i cof lopa e gjun, e gjun, Po, a? po, e gjujnë, që aty e gjujnë. Po kjo një drime pas një qytet, kjo ku dush me gjoma mirë s'ka. A është peshkimi smundje? Qyre, smuj nuk ka, po Varësi. qef. Se del që tune, as nervat nuk të bohen, nuk mendon, veç mendon që tune me peshk. Që apo ta nxën ai. Apo bon as me mas mromi s'ka, apet tu knu në shpi. Shumë njerëz thonë, vallojnë, gratë në shpi, burrat Po ka kaj gru që e përzen burrin, ju ka bojnë teme, thotë që merri pa ta paguj edhe ditën, hec. Ne, qysh mujnë peshkatarët me peshku edhe me lonë edhe të rast? Qëta nuk u mujtë me kuptu këtë? Tash e tutje... Edhe në Batovc, edhe në Batllavë, edhe kudo. Tash e tutje ne kena vendosë disa kamera kësajt. Sidomos unë i kam vendosë, i kam mbikëqyri një 10 kamera, komplet Drinin. Edhe në Badovc kena fillu një dy, dhe këtu e kam një, edhe një, një mesazh ku e kam nxjerrë dje të e lamë bërllogën njënë dhe e kam dërgu në stacionin e policisë, e raporto krimin, e kemi tash me policinë me Ministrinë e Ambientit, edhe i bëj thirrje të gjithë peshkatarët, sikur këtu peshkatarit, ta, ku të shkojnë me peshku, të ta mbledhin bërllogën, atëherë të të fillojnë të të fillojnë, nuk, nuk qanë me rëndësi a e ka qitë peshkatarin se ka qitë, po të ta pastrojnë bërllogën, atëherë të të peshkojnë me shtavat peshkimi. Është mirë për krejt. Është me mirë edhe është e mirë se peshkatari kur shkon është e pastër veni, jo me sikur na që pishojmë që kanë lënë këto mbeturina dhe po i pastrojnë këta peshkatarë sot. Mirë, po më duket peshkatari ke okej. Po, mirë. Në rregull. I ka pëlqy tash, në rregull është, kështu që është i pajisur me leje, e do sportin edhe pensioner, ma, s'ka ku, ma mirë që të se në kafe. Bash. Po, nga të ujit. Po hypim na pja Po, edhe një xhiro. Edhe një xhiro. Pa shuar me piano. Aja, që ashtu i pak, ha? Jo, jo, gazetarë pse më shpi. Jo, më që. Hajde, bën, hajde.